Realisht Po, isha nuk duke kemi pritur. aq Shumë e vështirë. Po pra. Unë e hapa. Po jo më vi me numër telefoni ai. Ai është me numër telefoni gjë. Orion, po numrat Jo. Numrat Unë po hapa, të po, jenë Pa një shekve më burr. Gjithkohë, Numri ku e ke ti? telefonit. Po ti sheku s'të vjet telefonin, o vlla. Ka të vjetin. Na grin, o vlla. Ore, po gjyna, ore, e disa njerëz ankojnë, nuk kanë vjedhur Facebookun, nuk kanë vjedhur Instagramin, nuk kanë vjedhur. Ore, çfarë s'vjedhin këtu? Këtu janë çmendur të gjithë, të vjedhin TikTokun. e kupton? Sepse edhe mua më kanë ardhur shumë linqe për Facebookun dhe për Instagramin që dërgo kodin, ku din, kliko këtu për kodin për ta ndru. Tani më fal. Se ky është problemi kur ka gjithkush. E tha Faiku, e tha Faiku në emisionin po, po s'dëgjoj Faiku këta. Jo, E tha Faiku, jo. tha, ju që bëni dashuri në Facebook, tha, keni kujdes, tha, se këto femrat nuk janë femra, janë burra, more, mos komunikojnë se do t'i marri lekët. Se e kanë vëmendjen vetëm të shajnë për komente dhe nuk hapin Ke të drejtë. të shohin videot e duhura. Ke të drejtë. Kemi zonjë që shqetësohet shumë se qa themu Në fillim të shajnë, pastaj të dëgjojnë. Më mirë shikoj njëherë qa është kjo puna linqeve, puna e vje, zdo. Se do të merret çka kam thënë unë, pra më ndjek mu deri në fund, më ndjek në të gjitha televizionet, po për të thënë në fund që ti s'më pëlqen. Po të kishte ndjek ca gjëra më të mençura, nuk do ta kishin ndjek. Tani kjo botë më Erion nuk ka lidhje me Shqipërinë, kështu është në të gjithë botën. Nëse do fokusohesh në gjëra që s'ka të bëjnë me ty, e do ta hash o vlla. S'ke çfarë të bësh. E thënë drejtën siç e hap. Do e bashkë. Ore, po ngelen duke ngrënë, po shëndoshëm. Jo, Nuk mund ta ham ndërkohë. Ndoshti mashallah mirë je, elegant. Jo, unë se kam se unë nuk është se Ore, një ha shumë. sekond tani, se po e merrni me shumë sportivitet Po, këtë merr, gjë, shumë do ndërkohë marrim, që çfarë? jo, nuk më pëlqen fare. Ne jemi studio shumë serioze. Pse nuk ka paralajmërime këtu? Për çfarë kush paralajmëroi që dje paralajmëroi? Jo, ai, pa ai duhet s'paralajmëron asnjëherë, po. Ja Tomi që i di këto gjëra. A Tomi, pse? Pse nuk Po ti, del o, çfarë Tomi të bëj jo masazhe, mesazhe. E ka menin ke masazhi e ka. Alla, aq keq jam nga qafa sa që nuk e Është keq nga qafa, e ka profesionale. Kështu që ti pse nuk je?